Si të ulim tensionin në raste urgjente në shtëpi me këto metoda të thjeshta? Ja tre prej tyre. Tensioni lart i gjakut është një problem shumë i përhapur shëndetësor. Nëse nuk trajtohet si duhet, hipertensioni mund të transferohet në një problem mjaft shqetësues, madje katastrofik, duke shkaktuar diabet, sëmundje kardiovaskulare, probleme me aftësinë e trurit dhe dështim të veshkave. Shumica e njerëzve që vuajnë nga tensioni lart përdorin medikamente të cilat shoqërohen me efekte anësore përfshirë pagjumësinë, maramendjen apo kontraktime të muskujve. Por ju mund të përdorni shumë thjesht edhe disa ushqime apo produkte që lehtësisht i keni në shtëpi, siç janë hudhra, limoni apo uthulla e mollës. Në këtë video do të mësoni tre kura të thjeshta dhe natyrale të cilat janë jashtëzakonisht efikase kundër tensionit të lartë. Përbërësit: ujë, një limon, udhëzimet. Shtrydheni lëngun në një limoni në një gotë me ujë dhe pijeni atë çdo mëngjes përpara se të konsumoni ushqim. Limonët kanë aftësinë të ruajnë fleksibilitetin dhe funksionet e enëve të gjakut, duke ulur kështu tensionin. Hudhra përmban substanca sulfuri që kanë aftësinë të ulin tensionin e gjakut dhe të largojnë toksinat dhe kolesterolin nga organizmi. Këto substanca stimulojnë prodhimin e oksidit nitrik dhe rregullojnë tensionin e gjakut duke zgjeruar enët e tij. Ju duhet të konsumoni 2 apo 4 thelpinj hudhër të freskët në mëngjes përpara se të hani ushqim ose përpara se të flini. Hudhra duhet ngrënë gjallë sepse gatimi humbet shumicën e ushqyesve të nevojshëm. Përbërësit: ujë, një lukë çaji me sodë buke, një lukë gjelle me uthull molle. Udhëzimet: uthulla e mollës përmban shumë minerale të dobishme si kaliumi, magnezi dhe kalciumi. Këto minerale janë thelbësore për qarkullimin e gjakut dhe uljen e tensionit. Përzieni një lukë gjelle me uthull molle, një maj lugë çaj me sodë buke dhe një gotë me ujë. Konsumoheni 2 herë në ditë për rezultate më të mira.